Tu nga tjeta o vëlezrit e mi. Valë, a më haruat? Unë jam mushtari i lirisë. Simor, a nuk të gjuat? Këtë tokë me gjak e kemi ujtur. E kur u deshtë me mbrojtë, me bacën adem në këmbë jemi ngritur. Jam ngritur e kam ra, për ta sjell liri. Kur nuk deshta që shkaut ma kufizon lirin. Unë jam ai që isha në çdo kohë me blerimin. Unë jam ai që ndaja dhimbjen çdo herë me kushtrimin. Unë jam ai që kam shfletuar libra shumë herë me bac Shabani. E kur vinte mbrëmja, ja jepnim këngës me Hamzën e Sinani. E kur vinte Alia, kullën e ndryqonte. Shakat si ndalonte ushtarët i trimëronte. E kur na merte mali zemra me njallë, vinte Daja Osë, e thonte njaj fjallë. E ku ndalon të pushka thëriste bashkimi. Gjuj bacat em se gjallë e ke trimin. Bashk me fitimin Shqipnin kem me ba. Gjuj motra i gbale se liri i pavare s'ka. Unë jam ai që nga dora e nanës Zahide bukën nga o gjaku e morë. E për të mos mbetur të uritur gjithmon bukën me besimin e ndava. Ndava sepse asë njëherë vetën për vetës kemi menduar. Këshillat e tua, bac, gjdo herë jetën ma kanë lehtësuar. E sot në liri, u qëkëja po akuzohet. Për liri luftove, familjen flijove, e lirin në esove. E nëse haruon atë se qka bëri ti, Zoti e la të gjallë besartë, dëshmi për liri. Dëshmi që mjafton se liria ka emër. Se shumë gjak kemi derdhur, morën e prap vdesin për këta emër. Miru pafshin, atje ku fundi nuk ekziston. Ushtari yt pa emër, kur nuk të haron.